Si që shini, jam mirë dhe nuk jam në spital në Berlin, po në zyrën time në Tiranë. Kryeministri Rama ju foli ndjekësve të tij nga Facebooku për të përgënjeshtruar lajmet e disa portaleve se gjatë këtyre ditëve mungese kishte qenë i shtruar në spital në Berlin me emër të rrem. Në Berlin kanë kaluar dje pasi qëndrova 2 ditë në Paris dhe isha përhall, po, kjo është vërtet. Po jo për shëndetin tim, po për të takuar miq dhe partnerët Shqipërisë. Për të shpjeguar me sa të mundesha arsyet e pamjeve të shëmtuara që kundërshtarët tanë rrugë humbur, me shfaqjet e dëshpërimit të tyre eksportojnë nëpër botë nga ato pseudo-protestat e tyre. Për të kërkuar mbështetje për çeljen zyrtare të negociatave për antarësim. Kreu i qeverisë nuk tregon se kë ka takuar, sepse thot që ishin biseda informale, por nga ana tjetër akuzon opozitën për prodhimin e këtij lajmi të rrem. Të bësh opozitë duke sajuar lajme të rreme për smundin e kundërshtarit politik, do thotë kesh prekur fundin. Do thotë mos kesh më jo alternativë për të ofruar dhe ide për të zhvilluar betejën politike, po asat element bazik, njerëzillëku, që dallon botën e humanëve nga bota e kafshëve. Për ata që transmetuan këtë lajm, kryeministri e ka gati hapin e radhës. Dhe duke qenë se ndryshe nga kafshët, për ta ka ligje, të cilat i kanë shkelur në mënyrë fragrante, do të kërkoj të përgjigjen në gjyq dhe të paguaj për sajesën që shqetësoi një dynja me njerëz. Në fund, ju foli atyre që ndjekin opozitën dhe ju bashkohen aksioneve të saj. A merrni vesh se sa për të qarë hallin jeni, që mbështesni akoma njerëz kaq të dëshpëruar, që sa ju në smundje për mua, që t'ju japin kurajë juve.